Dashur mish mirë mbrëma, mirë se vini në studio e jani dhe unë kam krejsin që studion të ndaj me një arkitekte të për të zonjën e mbi të gjitha shumë ka përqoze në lojnë e saj që tek mënyra se si artikulon dhe gjithë shkaj që ka bërë dheri mësot. Dhe të njohim Ana Gjumshanën që edhe studio e saj mbandë të njëti emër me një apostrofështës. Ana, mirë se më bjenë. Shëndetje me kik, në që jam këtu dhe farim dirishmë për ftesët. Unë gjithmonë e pyës të oftuarit, mm -hmm. fillimisht për kuptimin e emrit, se ku shë ka vendosur, mm -hmm. po ty do të pyës për kuptimin e mbi emrit. <laughs> Ndryshë nga të tjerët, po edhe për emrin, absolutisht. Êshtë uh, një tematik që unë jam hasur që në bankat e pare të shkollës, sepse është pak i vështirë për të artikuluar. Mbi mm -hmm. emrë është gjymë shana, dhe kur unë hampa biznesin e kësha jeshtë zagoni shumë thjesht, sepse thjesht ishtë një, një apostrof, apostrof. dhe ndava, praktikisht mm -hmm. në gjymës dhe gjithmonë përdor fjalin un jam Ana Gjymshana dhe kam Gjymshana. dhe dhe është besoj një promovim më i shpejtë dhe më i lehtë për ta bërë. Po. dhe është një diçka që i mbieton kohës. Mm -hmm. Praktikisht un kur hapa Gjymshanën thash kam hapur një diçka për të rritur ndër breza. Mm -hmm. Praktikisht unë shoh të trashëguar në ndër në familje dhe kjo vjen nga filozofia italiane që un jam rritur sepse gjëja e parë që ti kupton kompanit italiane, është kjo shekulli 4 i brezit ka filluar në 1920 e tjere e tjere. Unë e filluar në 2019, të në ta shikojmë. <laughs> uh, ti vete këtë të trashëguar nga dikush, uh, shkojmë pak në zëna fillën e gjithë shkaje, pra kur ke filluar që të mërësh me ose të kuptosh rëndësi e uh -huh. arkitekturës, ta dëshirosh atë gjë? Daton shumë shumë herët, faktikisht, dikute 12-13 vjeqë. Uh, jo, nuk ka një uh, para ardhje si mm -hmm. profesion, jam e para e fisit, po të themi. Aha, hemi, qe ke të iqo? Pikërisht, dhe e iniciua shumë nga i matë. Uh, fatkesisht në 2005-ën unë e humba, dhe mbeti si amanet. Praktikisht, mua më mbeti fort në, në zemër, dhe ishte një tishkaj që duhet tja jaqoja deri në, në fund. Pra nda edhe, pa tjetër që... E, uh, zanati dhe biznesi do kishte mbi emri në, në krye. Mm -hmm. uh, me qënë se e përmënde, cilë mm -hmm. është më që ke pasur me baba i në <laughs> uh, Mamaja ime, uh, gjithmona a thoshtë e jeni klon të njëri tjetrit. tjetërit. Mm -hmm. <laughs> <laughs> Shur që edhe fizikisht uh, jam fotokopja e, e ti, po edhe mendërisht për <laughs> kështë i kam artë gjithë karakterin. <laughs> Dhe arkitekturën e kam nga, nga i shumë vonë, kam kuptuar që i matë kishte dhe këtë gjatë dorë në, në vizatim, por nuk e kishte se koha, se mm -hmm. brezi tjilë, nuk e kishte praktikuar. praktikuar dhe praktikisht a kuptuva, i që kuptove e kishte projektuar të kunë këtë, këtë dëshirën e ti të, të pa zbatuar, po të themi. Mm -hmm. të e besoj se... <laughs> Ja Ana, nëse në ti do të është përbal një pasqyre, që shikon të reflektimi vetës? Ajo që sho është krenari, mm -hmm. është mirë është një luftarake që nuk ka përshuar në një sekund, nuk di ndryshe. Mm -hmm. um, një metamorfoz nëse do marim vetën 20 vjeqë, 25, 30 vjet, 35 që janë tani. Aha, nuk duke është që ka, ka kaluar në shumë shumë metamorfoza. Dhe me thënë, ka filluar e, në shkoll, gjithmonë isha kjo, e, kjo studenti strateg, kjo studenti gjithmonë i vjetës, po që jo i prejë nërt të gjithë. Uh -huh. Uh -huh. pastaj në në fakultet, pastaj filloi puna diku nga viti 3-4 fakultet dhe puna i me parka që në vajzë promotore. Pa na të pak se shiko, që fa ndodh me këto intervjista, me këto biseda. <të> Kërësisht audiencën e kanë në tek tërim të profesionistët <të> dhe të gjithë për njëri tjetërin, një pas të e kuriozoen si e ka filluar <të> <të> dhe si ka rritur më pas tjetë këtu këshë. Dhe të gjithë e ka një, një piknisje unë personalisht kam im qënë kujdesare fëmijësh, që unë do doja të djetë e eksperiencën të ndër. Puna im parë daton në dikut e 90 vjeqë si vajz promotore e sajmër stratit. Po, prap me artin. Prap me artin. Dhe mbaj mund që ka qënë një praktikisht një skulptur të një kali me një kalorë sipër dhe ka qenë gjitha me goshta. Dhe nga thellësia që ngulej goshta ku u kriju gjithë bazorelievi mm -hmm. i skulpturës. Ka qenë vetëm një rast i till, pastaj kalova si PR. Mm -hmm. në një lokal në në blok, pastaj PR në një klub ë ku të menaxhosh atë lloj të mëson me shumë skenare nga më të ndryshmet në cilën ti duhet ta kalisësh durimin mm -hmm. në, në Maximum. pa fungësi, po. Përsta kalova në recepcion, uh -huh. në të Grandi, përsta kalova të, të Vila Alba, dhe sa po do kaloja head of reception, uh -huh. mu propozua të kaloja në arkitektur. Uh -huh. dhe, <laughs> dhe ishte, besoj, kalimi jetës. Ishte kalimi jetës, uh -huh. po. Dato në 2012, po, në 2012, uh -huh. në cilën mua më ofrojët një punë si arkitekt e një shorume, dhe aty nisë rukëtimi në të rëdizajnit. Ndërkohë që gjithë, gjithë kësaj periude, mm -hmm. këto vite që ti ke punuar sa në recepcion, sa në promocion, mm -hmm. sa në marketing e tjere e tjere, a ke mbatur me vete andren, e për të qënë një arkitekte, pra flinte aty? Gjithmonë. Ndi vesen... e ke qardje për... Jo, sepse më bese shumë në, në ko, më mm -hmm. bese shumë në timing, dhe e dhja e që praktikisht po piqe esha dhe po shdërvjelso esha për një rrug tjetër, nuk e dhja se në që do niste, dhe me erdhi fajtiki shumë papritur. Unë kam qenë në banak të recepcionit kur më erdhi kjo, kjo propozim, nga një miku im sot, mik familje, dhe praktikisht ajo që ndodhi është që kuptova pse duhet kaluar në recepcion që të shdërvesuaj gjuhet e huja. Kuptova pse duhet të kalisja durimin, sepse praktikisht në tjerë dizajni, nuk ka gjë Dhe me thënë, nëse ti nuk e virtytin e durimit, mos hy farë. është një gjë e vështirë, absolutisht. Mundur, dhe me thënë, nëse ti nuk e një prak tolerancët të, të lartë, nuk, nuk hecë ndodë të Dhe ti nisa? Nisa. Me këhën dave mesajin e parë, që i të shove mesaj ka marrë dhe ndoshta personi parë që të ka uruar, nëse kujton, nërpërishtë. Pa tjetër, ka që në ime më, uh -huh. dhe pastaj uh, gjyshja e një miku tim, që e kisha si, si mentore praktikisht, uh -huh dhe oke, okay, në fillim ishte pak ju skepticizmi, ha, se edhe, edhe brezat, Aha, që, është atyede. prerja tipike. Po, e kshila Që po, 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 dhe më mësu entuziasmo, prit njerë. Ha. Por ditë të të them që brënda 90 ditëve, pikata Goxha, që në mbajmënd i shefin tim që i bëri përshtypje dhe mënyra se si kisha strukturuar e Më thëm, po vjesh në reca detaj e finese që kishin më shumë bëni me menagjimin dhe mm -hmm. me koordinimin e gjësë, se sa realisht me arkitekturën dhe me njyrat dhe me formët dhe volumet mm -hmm. dhe tjere tjere. Dhe vit pas viti, ajo që ndodhi është që gjdo dy vjeqar unë ka nga një loj shorumi në një tjetër. Dhe ajo që thash në 2017, që ka që punësimi imi fundit, është i praktikisht unë kam bërë master në qdo departament të interiorit, sepse Kalova ka, ka shtrojë dusheme, je Kalova në sistemi jezimi, Kalova në mobileri, tapiceri, vetë me një që nuk kam prekur de facto, ka që ndryqimi, mm -hmm. po që prap në projekte Jena, ishte Ö, implementuar. A ke njohur vetën në tiparet e plotat të tua? Akoma jo. Akoma jo. Jo, nuk e kam dhe 100% të tim, ako Qëfar pret, uh -huh. uh, po pretë? Vaut tu, po presim realizohet një plan që besoj se 2004 do ma si e ligo gja në pjatë floriri. Për ty, o uh -huh. jeta është fat, Apo është produkt e një pune shumë të gjatë, shumë të lodhshme, shumë sfiduese? Uh, shiko, Picasso ka thënë që muza eksiston, po duhet të të gjithë duke punuar. Dhe ty të ka gjithër duke punuar? Shtu që definitivisht, ajo që unë mendoj, është që uh, Unë them dhe një fjali që nuk isha shumë e fatë, në fakt e meritova. Në me thënë sepse mëngët kanë qenë gjithmonë të përveshura Potponuaj. dhe gati në Japone. Mm -hmm. Pikër ishtë sepse nëse ti nuk e për e punës, nëse ti nuk e edukatë, nëse ti nuk tërheqë, nuk lëshonë, dhe me thënë është pak jo simbioza dhe sa të mësohesh, dhe sa të gabosh, të mësohesh e tjere tjere, kja del dotë dhe Po, pas taj pa tjetër që është elementi fat dhe mm -hmm. faktori wow. Mm -hmm. Po që ja një herë, dy herë, tre herë, po të e katër të nuk ma do mundja se të të vim pra të rejë. Për mund e pak që duhet të gabosh, gabime pa. për të cilat njërëzit kanë shumë frikti bëjnë, hmm. ose shumë frikti provojnë, që farë hmm. do të thoja për këtë që? Një ndër fjalit më të frikshme që unë kam dujgjuar para shumë vitesh nga një 20 vjeqare, ka që në një, më falë, <laughs> Ka e uh, Ana, Anna, shiko se unë s'kam gabua si herë në jetë. Dhe e mbaj me në sita një, gati me uveshë në sytë me lotë, dhe i thash Aha. e kejtë denësa e trishtë është kjo. Në me thënë të jesh 21 vjeqe dhe të pathuash me krenari dhe me kati arogancë, në me thënë, me prepotencë të gjithë, që unë nuk kam bërë kur gabime, kjo është gabimi nëmër një. Mm -hmm. Kështë që unë besoj fort që gabime është mësim. Dhe gabimi vjen që ti përkasit të shkuarës, pikërisht që të bëhet metamorfoza nga gabim në mësim. Ana ku i gjejmë anë në qastet e veta më të lomë A, me njërës, plot. Uh -huh. Në me thënë, sharing is caring dhe unë jam shumë vitale, shumë uh, gjithmonë më qënë këj bubble i energetik uh -huh. që vje vërdal, kjo energjia lëfizës e gjithkohës sepse nëse nuk e shërë, nuk, patitë është jam, si shenj pinyakve që jam në horoskop, patitë është jam dhe shumë vetmitare në rastet të veçanta. Po që jo, në të shumë të jam shumë ekstroverte, dua njërës, dua shpin plot, jam shumë sociale. Arkitektura një profesion me mëngjyra shumë të bukura, mm -hmm. me një larmi shmëri shumë të këndshme. Pra, ti ja për një gjoje, ta marrësh nga zero mm -hmm. ti ja për është si të lindësh, si të sielësh një jetë ditë shka Nasa, të re nga, nga fillimi. Mm -hmm. Qëfar emocion është Unë e quaj arti i prekshëm, mm -hmm. sepse të arrisht të nëzjerësh nga një ekran dhe ta prekësh pas taj, dhe me thënë të futet dhe dimensioni 4, që është prekja, mm -hmm. është një shka magjike, realisht. Në Gjumësana, ne kemi një sistemi cilë është 80% psikologi dhe 20% kompjuter. Praktikisht Gjumësana nuk puno me rendera. Mm -hmm. Në interior design nuk kepse e plasifikon në gjënë, sepse është gjëndje. Dhe me thënë, unë thëmë shpesh, interior designi nuk është mod, është mood. është e vërte. Kështë që janë dy, dy, zanore të ndryshme, dy gjutë të ndryshme, po Okay dhe ajo që ndodhë është që ti nuk mund të renderizosh gjënë, sepse unë zgjedhë mos të renderizoj, sepse nuk mund të zgjedhë një copë nga ekrani. Pa. Më duhet ta prekë. Ka njerëz për shumë që velvetin nuk e durin do, në mëndë like fizikisht i bënë allergji. Nuk mund të shtja vendosës në, në shtëpi. Kështu që realisht ta prekë është gjënë në momentin që renderizohet në realitet, mm -hmm është një emocion që unë nuk kam të ngopur asë njëherë, dhe me thështë gjithmonë si hera parë, it never gets old, mm -hmm. është fantastik. Si dihesh kur të thonë, për shumë, Ana nga studio jote, unë dua që gjithshka që ka më nduar të jetë në, në dërën tënde. nda. Oh. oh, kjo. Në <laughs> 4 vite gjymës Ana, moa kjo më ka ndodhur 2 herë që më është mm -hmm. vja libera. Mhm. Mm karta bianka, praktikisht. Si ja. ndihesh, pra, a merë më shumë përgjithsin ato momente, se dheri në momentin <laughs> që unë të kërkuj atë që dua unë, ti zhvishesh nga pozicioni i kritikave, në thonjë, po, se s'ka kritika, po, por po. ishte zidhja jote. Mm -hmm. Lufta fillon kur zjedhen mm -hmm. të japin të, tërsisht të. është <laughs> shumë pushtet. Mm -hmm. uh, unë e them shpesh, arkitekti ka fuqin që të të programojt për ditchmen unë të vendosë nga cila ndo të gjohesh, qëfar do shofësh momentin që hapë sytë, kur punon që a shikon e tjere tjere. Dhe të, të të jepet via libera është përgjësi shumë e madhe. Dhe me thënë gjangë shumë e bukur, do. po është një top që të shlënë komplet do. në... Mire dhe jepi dretim të Por është shumë motivuse. Uh -huh. Të pak të në, në stilin tim, për shumë unë përpiqem shumë që nëse e përdor një copë për një perde, për mua nuk ekziston më ajo copa. Do të thënë like mikën nga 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 koleksioni. Dhe të kesh një telajo të bardhë që ti mund të bësh mix match nga më të ndryshmet është shumë motivuese edhe të bën vetëm gjatë gjithkohës të të mendosh. Uh -huh. Në një Airbnb të Pargeti që uh, pronari që praktikisht kalon në friend zone, uh -huh. dhe sot e kam mik, ë uh -huh. uh, më tha, "E di çfarë tha? ti e qmen me, bë të qatë dush. <laughs> Unë nuk me e me ty. Dhe për më është e komplimenti më fantastik, dhe aty kam përdorur një bojt dekorative, e cila kur lëviz një riu, ajo bët njërë blu njërë lila. Shumë e bukur. Po. dhe uh, ka dal njërë B&B, në me thënë që ajo po shitet vetëm nga interiori, pra edhe në dhombra. Uhum ballin e krevatit me allçi që duket sigurisht e burore, praktikisht me një led, është shumë shumë projekt i bukur. Dhe ajo që bëri është miksova shumë gjëra dhe e dapa, në shumë thonjë sa shumë gjëra, sepse ai më dha më dha akses. Gjithmonë duke rrit një çmim shumë ekonomik, do të thënë nuk po flasim për via libera në buxhet. <laughs> Se vlen për të bërë aty, aty aty, aty gjithmonë është ndërhyrja. Gjithmonë kur njerëzit flasin për sfidat, përpishem të imaginoj si mund të kaloj një rëdhët një sfit. Dhe nuk e di se për anën të imaginoj si kur ule në cepin e një e një vëndi, mm -hmm. dhe thjesht shikojnë gjithë ambientin për të thonë, a doja dal, a nuk doja dal. Shtë të vërtet? Uh, po, unë jam a i personajë që rritë e cepi dhe survejoj, por pytja është si doja në... dal, sepse që përgjigja është po shqitmonë. Mm -hmm. Njëndër gjërat që mua e dashuroj në këtë zanat është kur një hapsir të bën të mendosh që nuk e zgjit direkt dhe më dhe sepse pa tjetër që unë e kam filtri në sy tashmë që pa mm -hmm. më jetoj me, me të nuk dindryshe dhe kur unë hy pa që ndodhë s'ka një migjës dhe, dhe ndodhë zgjidhja e hapësirës. në momentin që nuk tele ku mm -hmm. aty është një adrenalin mm -hmm. aty fillon të puna me thënë edhe në pas 12 vitesh më bën të studioj akoma është fantastike. Andin lumë dori nga lumë lumdori që marrën të tjerët nga ty? Oh, a i është bekim pas Dhe unë e kam thënë gjithmonë, unë jam arkitekti popullit. Dhe unë dua që anvisat të më kënë gjanë, që ato teta të më kënë gjanë, pëse? Ma beso, së disaksionin që ti merë nga një anvis që ti ke reguluar depon, që ti ke futur ato shtupat dhe ato fshesat me korend dhe ato rëmujen, e ke mbledhur gjithë rëmujen, bekimin që mërë nga kjo zonjë, ti nuk e mërë kurse si nga një investitori madhë, i cili mund të të këtë lëndë dhe gjithë kompleksi në, në dorë. Dhe me thënë, unë jam shumë e, e emocioneve e, shumë bazë, dhe me thënë, emocioneve shumë të vogla në, në duke, po që realisht mu ma bëjnë zemrën të, të rafi shumë fort. Dhe jam para faktit që nuk me jepë, okay. së kompleksi turistikë, se sa me jepë realisht regullimi i gjysmës së shtëpisë në një në si një zonë. Ana për gjithmonë në Shqipëri? <laughs> po ti nga e di. Jo, po të pyes. Për në Shqipëri? Uh, ironikisht, uh, jo, sepse në plan biznesit të gjymsanës gjithmonë ka qenë çeni i gjymsanës dhe zinxhiri praktikisht mm -hmm. i këtij sistemi që është krijuar që implementohet shumë kollaj e... në vëndet të tjera. Në vëndet të tjera. Dhe gjithmonë, bilës, unë para pandemis doja të hapja në, në Kosovë, hapa Gjumësan Aminin e dedikuar vetëm për klientin e vogël në, në Durës, në me thërgjatë gjithë kosë, është kjo idea e, e lëvizjes. Dhe po, Ana po bëhet gati të lëvizi. Por, uh -huh. jo të Jo të iki. <laughs> absolutisht. Kesh të bëj një hap të rrapës. Qëfar të të rëmbë më shumë? Vetja. Se? Ö, vetja dhe sfidimi i, i saj. Në me thënë, mua më përqen shumë të aqoj vete në, në limite dhe... Ka shumë raste pas taj që trëmbëm nga, mm -hmm. nga reagimi. Jam solare, por më duhet të aparënoj që jam pak në vrike. Mm -hmm. Ti u du dukesh nga flokët. <laughs> uh -huh. Dhe ndonjëherë, domethënë ai durimi më nga prag tolerance infinit po themi, nuk kam më prag fare. Kështu <laughs> që kjo është ajo që më më trem nga ndërtja. Dhe me kalimin e viteve, për çdo profesionist, klientët vinë dhe duke u shtuar. Mm -hmm. A ke kuptuar pse klientët të zgjedhin? Ëh, <laughs> një ndër komplimentet më të bukra që më bëjnë klientët është rikthimin kjo është absolutisht. Kur sjellin projektin e dytë, të tretë, do të thënë edhe ajo që blen në gjymsana është eksperjenca në në thelbun, e them gjithmonë shërbim dhe produkt ka gjithandej. Si mikson këto të dyja dhe çfarë i fal klientit? Ajo është ajo që blihet sot, se në 2024 të gjitha janë janë sheshit. ë Më kanë thënë, shiko të duat ty, sepse ti e zonja njërave. Më kanë thënë, shiko, ti arkitekti si faqeve të vogla, je fiksa ajo që dua. Uh, para një muaj më tha një vajzë që do dalë në shtëpi më më vete. Mhm. Mm uh sa e pa shtëpinë që e bleva, thash I have to put Anna here. Uh mm -huh. -hmm. Domethën kam shumë komente të të tilla që më bëjnë shumë si projekt, si shprehi. Uh, e kam jodja, a e shte jotja, a e shte jotja, I have to put Anna here. Uh -huh. Dhe me thënë, a që unë kuptova me këtë fjali, është kisha profilizuar vetën, uh -huh. kisha kryuar një karakter profesional, uh, kisha kryuar një bindje për mbikëshyrien profesionalet të, të gjës, dhe që të hy një, një, jo profesionist, një, një apsir dhe të vizualizoj anën, uh -huh. është Absolutisht. Dhe suksesi më i madh i një profesionisti të lirë mm -hmm. është hapja e një studioje ti ke hapur studion tënde, mm -hmm. ku e gjejmë dhe na dërgo pak tek ambientit, çfarë mm -hmm. na pret atje etj etj. Gjymsana ka nisur se atelje, që ishte shop and studio që do të thot, uh, unë nga që kisha këta eksperiencën në përshorume, mm -hmm. gjithmon kisha neve për kontaktin human, kisha neve për shqitjen realet të, të gjys dhe uh, tre vjetë e gjysë unë kisha dhe dyqanin uh, fizik, te, fizik po, në cilën ti hyje dhe blije gjithë shka që nga këndi deri tek suveniret nga më të, të ndryshme, mm -hmm. si kur se më dhe porosi, pa Ta. tjetër. Dhe funksionohen në dy platforma, platforma Made in Albania, që ishte produkti shqiptar, dhe platforma Made in Planet Earth, që ishte produkti hua, italian, spanyol, etjere, etjere. Sepse normalisht repertori im dhe backgroundi im kishte ki përfajsi... Për posë shjeve që janë të ndryshme nga njerës... Pikërish, pëse në jo, mos me qenë 360 gradë sfera. Dhe, uh, bas 3 vjetës e gjysë, fatke si unë kam hapur 2 javë para tërmeti, tërmeti pandemija, pos pandemija, gjithë oscilacionet uh, trektare mora vendimin që ta mbyllja dhe të mbaja vetëm studion, ndërkohë që në dy vjetorin e ateljes unë lanqova dhe akademin, që janë kurset për interior design, uh -huh. uh, janë dy muaj teori dhe një muaj praktik, me mm uh -huh. lektor të ndryshëm, mm uh -huh. unë dhe kolegë të mi apo profesionistë të fushës, dhe uh, i vjenë në ndim të rimve për të qartësuar në zanat, jo në disiplinë faktë sa e pashkete. Domethër akademia është të, pateric e arsimit. E vëzhdon ende këtë lloj akademie? Po, pra po, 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 që mund të kemi njerëz që pranëdhjekën pa dëshirësi tjetër, pa tjetër. Janë grupe shumë të vogla me 3 deri në 5 vjet, sepse më duhet tetë-a tetë informacioni. Dhe në momentin që kryohet grupi fillohet kurrsi, i mm -hmm. cili zgjat 3 muaj. dhe një pyetje të fundit, si e menaxhon gjithë këtë kohë? gjithë të gjëra, gjithë të projekte, gjithë të angëzhime, dhe jam e bindur që tani ke gjëra në përduar, orë të gjata, pune, tjere, tjere. Si, qëllësin? Uh, më kanë dimuar krauimi djathë Anisa Zacen, që është psikologë, më shëndes shumë. Uh, ajo më kam suar se si ta kanalizoj, ta tokzoj, ta menagjoj, në me thënë ta koordinoj, janë qitë këto foljet që duken në shumë klishe, uh -huh. por realisht, unë kam qënë ajo që i leja orarit 4.6, për shumë, uh -huh. Për është të merë, është të merë. Dhe ajo më ka, ka futur në, në brazë, dhe lupa e sajo psikologjike. Ana, ti e përmënde dhe thej që njerëzit të kanë njohur dhe të kanë vlerësuar, të kanë rri vlerësuar, këshu që jemë bindu që do kemi një rritakim të dytë në studio, për të, të thjera shum. projekte që do kesh, unë falenderoj më për më gjithë të energji pozitive që për hapa në studio. Falenderoj shumë për stesën. Falenderoj shumë